Horoskopi ditor e premte 24 prill 2020. Dashi, përqëndrohuni në dhuratat që duhet të bëni ndaj njerëzve tuaj të dashur, pasi keni disa për të bërë. Sharmi juaj gjatë kësaj dite do të jetë i paparë, duke tërhequr shumë njerëz drejt vetes. Demi, nuk do t'ju mungojnë kënaqësitë në punë si dhe mundësitë për të përmirësuar situatën aktuale. Sigurisht të qeni pozitiv ndaj botës së jashtme dhe punës tuaj do t'ju ndihmojë që të arrini objektivat tuaja pa hasur në vështirësi. Binjakët, hijeshia juaj do të shtohet ditë pas dite. Në sferën e ndjenjave do të shijoni një situatë më të favorshme ku nuk do të mungojnë mundësitë mira dhe atmosfera e këndshme. Gaforia, gjatë kësaj dite nuk do t'i keni shumë nën kontroll situata tuaja në punë. Vetbesimi i tepruar mund t'ju prish punë. Prandaj duhet të jeni të kujdesshëm. Luani, nëse dikush ju jep ndihmë, pranojeni pasi nuk do t'ju bëj keq. Do të jeni të prirur që gjatë kësaj dite t'i kushtoni më shumë vëmendje çështjeve sentimentale. Por bëni mirë të mos përhumbeni plotësisht pastyre, pasi mund t'ju dalin nga kontrolli situata të tjera. Virgjëresha, do të ekzistojë mundësia për të patur takime të kënaqshme në fushën e ndjenjave. Në dashuri do të dini si të bëni për vete të tjerët dhe sharmi juaj do të jetë i paparë. Nuk mund të thuhet e njëjta gjë për sferën profesionale. Peshorja, situatat përreth jush do të ndryshojnë drejtim krejt papritur. Çdo gjë mund të çojë në humbje në ndonjë projekti. Do të pësoni një lloj ngadalësimi, por për të shmangur keqkuptimet, mundohuni të mos hutoheni, duke çuar deri në fund objektivin tuaj. Akrepi, mos u shqetësoni për keqkuptime të mundshme në dashuri, nëse keni lindur në ditët e fundit të muajit. Si në sferën sentimentale, sociale dhe profesionale, nuk do t'ju duhet të prisni shumë për arritjet dhe synimet tuaja. Shigjetari, yjet do të jenë të pranishëm në shenjën tuaj. Thithet një ajër i ri në sferën profesionale për të lindurit të kësaj shenje. Pritet rritje e mëtejshme përgjegjësie. Britsjapi, gjatë kësaj dite ndjenjat tuaja ndonse të fshehura mirë do të dalin hapur, sidomos gjatë një eventi kur do të dalë në dritë mënyra se si ju jeni në të vërtetë. Në dashuri do të jetoni momente mbreslënëse, por vetëm nëse do e lini veten të lirë. Ujori, nëse i kushtoni shumë vëmendje anës ekonomike gjatë kësaj dite, nuk do të sajoni asgjë të mirë. Fshjeni ankthin dhe frikën tuaj, pasi në të kundërt mund të humbisni forcën dhe kapacitetin që keni. Peshqit, ju leverdis të shtyni aktivitete të rëndësishme dhe të pushoni më gjatë. Rrezikoni të merrni vendime të parakoshme dhe do të jeni të detyruar që të ktheheni pas, sidomos nëse keni lindur në ditët e fundit të kësaj shenje.